shtruar në spital ku po trajtohet me COVID-19 pasi e kaloi në gjendje të rëndë. Shefja e departamentit të sëmundjeve infektive në ISHP Silva Bino nuk ka munguar të njëjtën në një trajnim online me gazetarët. Ndonëse ajo nuk u shfaq me video, tregoi se COVID-19 nuk është thjesht një grip. Ajo tha se arsyeja që i mbijetoi këtij virusi ishte se ka mbritur në momentin e duhur në spital për të marrë trajtimin e nevojshëm. Megjithatë, Bino ka apeluar ndaj qytetarëve që të mos neglizhojnë edhe gripin stinor. Unë kalova formë të rëndë të Covidit, praktikisht, kështu që po erdha në kohën e dur në spital, prandaj që të parandalojmë grip dhe Covid, pra sidomos koinfeksionet, të cilat e rëndojnë Covidin, apo e rëndojnë gripit, atëre është i nevojshëm vaksinimi ndaj gripit.